Alex Nikolli, gjyqtar në gjykatën e apelit të Shkodrës, nuk mundi të kaloj procesin e vettingut. Ai u shkarkua mëngjesin e sotëm nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit pas problemeve me pasurinë. Gjyqtari nuk mund të justifikojë me burime të lishme një shtëpi në ishull Lezhë, për të cilën Komisioni argumentoi se gjatë ndërtimit të saj janë kryer veprime fiktive. Gjithashtu u ngritën dyshime për një shtëpi të cilën gjyqtari e ka në përdorim, e cila është në pronësi të vëllait të tij që jeton në Angli. Ndërsa gjatë procesit të hetimit, KPK dyshon se gjyqtari ka bërë një shitje fiktive të një dyqani në Lezhë. Ai është bler 1.2 milion lekë nga gjyqtari në vitin 2008 dhe në vitin 2009 ka shitur për një shifër 3 herë më të lartë tek vjerri i arshëm i tij. Alex Nikolli ishte një ndër 3 gjyqtarë që vendosën të ndryshonin vendimin për Dritan Dajtin, i dënuar me burgim të përjetshëm nga gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda për vrasjen e 4 oficerëve të policisë. Ai së bashku me gjyqtarin Petrit Aliaj, që gjithashtu u shkarkua nga Vettingu dhe Skënder Daminin, vendosën të hedhin poshtë vendimin duke dënuar Dritan Dajtin përfundimisht me 25 vite e qelirie. 4 2006